Përsëri në majë të gishtërinjve, kësaj here për të ndarë me publikun një tjetër përrallë, ajo, si la sylphide, e i vëllai në rolin e skocezit të dashuruar, arritën mbrëmjen e së premtes që të rijetësonin magjinë e një baleti 187 vjeçar që u frymëzua nga një balerinë. Adela dhe Anxhelo Muçollari risollën në skenën e ArTurbinës, një histori të lartë dashurie mes reales dhe surreales, njeriu dhe zanës së ajrit, baletit dhe mitologjisë. Baleti përmes mizaskenash, pantonimave, lëvizjeve sylfidiane risjell versionin origjinal të veprës, atë që u shfaq për herë të parë në vitin 1836 në Kopenhagen, duke ruajtur gjatë 2 akteve të gjallë vëmendjen e publikut. Katërnet magjike me 4 çifte balerinësh që u japin mundësi talenteve të reja të rrëfejnë përmes gjuhës së trupit një histori të rrallë dashurie, mbyllin kështu rrugëtimin e tyre sylfidian mbrëmjen e së dielës në skenën e ArTurbinës. Njëzet e të rinj të shkollës së baletit ju bashkuan solistëve të teatrit kombëtar të operës dhe baletit për të përjetuar një herazi, por edhe për të dhuruar një ëndër.